pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i laroi ke brengat me namaz. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha kur njeriu është nervoz, çosa kam ne të ulën, çosa ul ne shrihet, çose nuk i kalon ne të mor abdes, çose me abdes i kalon let fale namaz dy rekate. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mënyra të larguarit të nervozës. Pse sa çdo rahatia, breng, me largu brengën, me gjetë rahat. Shkoi tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Bilalit radhiyallahu anhu, rihna bis salati ya Bilal. Na rato me namaz o Bilal. Shka dhe ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çoset e funit jetës ti, as-sala, namazi, namazi. Kjo ishte brenga e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që gjej rahati. Andaj dhe kanë dhënë dietar, njeriu kur thot Allahu Akbar, don të thot që gjithë dynjajin, galet e dynjos i le pas. Edhe vetëm Allahun, wallahi. Se gjën zhveni më i ngushtë, ndoshta ku njeriu ndonjëherë e gjen veten në xhami, ama veni më i gjon si shpirti po shon ta. Se këtu është punë shpirti ku njeriu pushon. Nuk është punë fizike, fizikisht sa ka hapësirë, po puna që kur bjen sejdë, vetëm lidhesh me Allahun subhanahu wa taala, vetëm te dhe xhelleshanu, i cili është i madhreshmi, që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos afër me që është robi me Allahun ose në sejdë. Në sejdë, para mënoj kur bjen sejdë, këtu këtë brengat e tu, andaj dhe vazhdoj duat, jo Allah, kam një breng, një dert, bashkoj musliman, ndihmoj musliman, largove i dert atë hallet muslimanve, nësë Allah, subhanu të ratë, gjithë kush prej neve, cili ka këtu ndë një breng të dynjos, Allah që largoj, ja Rabbi, nësë Allah, subhanu të ratë, që Allah i brengat të akiretit, Allahu në i letësoj, ja Rabbi, që i të him gjenet me pejgamberin, sallallahu alajhi wasallam, me sahabët, me shokët e mirë, me shahidat,